Ës festuar për të pesin vitrallazi i festa gjyshtenjës në shlak të bashkisvojdes, linikës e feste, e cila festohet dhe në rreshtë malësisë male apo dhe në krajt të malë të zi, u iniciua fillimisht nga Mark Gjeka. Sot mas 5 viteve, siç duket, ka një kush shumë me dhe bashkëpunimi dëman i bashkisvojdes me komullin e shlakut, gjatë që ka një kush jashtëzakonisht edhe në dimensionin e kësaj feste. Festimi kësaj feste dhe më halë, ka një kush jashtëzakonisht dhe më thënë, jo vetëm për mbledhjen e kështajave, por edhe për banorët që të vizitojnë trojet e parë të tyre. Shllaku është në vëmendjen e bashkisë Vojdes, thot kryepashqaku Kristian Shkreli, por ndalet e problematika infrastrukturës rrugore. Shllaku dhe çdo gjësi administrative tjetër është në vëmendjen teme dhe bashkisë Vojdes. Faktikisht, zona shllakut ka një bukurinë natyrore shumë bukur, por ama rrugën e ka që të lënë për të dishru. Dhe është një problem shumë i madhë, pjesa rrugës. Ne, me fondet e bashkis, e kena ba mirë majtjen e kësaj rrugët, dhe do e bajmë për çdo vit. Por, këtu është dhe një problem, se këtu gjysa rrugës është e bashkis Vaudejs, gjysa është e bashkis Shkoder, dhe duhet me pas një bashkëpunim që, sepse prej këtu ku jemi, dhe anë është rruga shumë ma mirë sesa nga këtu dhe deri në Posri. Një rol kryesor në këtë fest ka dhe familja e shllakut. Jam shumë i gëzuar që shllaku ka një energji pozitive në këtë ditë. Jam shumë i gëzuar që vinë shllakësit prej Shkodrës, kanë shumë vite në qytet dhe kthehen tek vendlindja e tyne, ose vendlindja e të parëve të tyne. Ka shku gjithë shka mirë, njerëzit janë knaqë, falenderojmë Zotin për këtë. Në territorin e shllakut numërohen rreth 333 hektarë me gështenja, për këtë kërkohet me shumë mbështetje për zhvillimin e kësaj zone.